Shumë ndëruar, mirë se erdhët në përballje ditore këtu në studio të telegrafi.com. Unë jam Muhamet Harullo, së bashku në studio jemi me kandidatin për deputet nga koalicioni AAK PSD, zotri Anton Berisha. Zotri Berisha, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Po e nisim me pikën kryesore të koalicionit tuaj AAK PSD, Kosova 100%. Pse vendosët shto... gjithçka me lidh me 100% Kosovë? Po, sigurisht ka edhe një simbolik që është lidh me taksën 100% si shifër, por në fakt 100% është tërësia. Domthon, ajo që ka si terminologji matematikore, me qenë se unë jam edhe matematician dhe inxhinier, domthon është tërësia. Çdo gjë është 100%. Dhe fjala është për tërësinë territoriale, tërësinë integritetit, tërësinë e funksionimit shtetësisë, edhe një përkushtim i tërësishëm për shtetin, për ekonominë, për drejtësinë, për zhvillimin. Do të thotë është një tendencë, sepse 100% që është një gjendje ideale, por është tendenca me shku ka jo. Është tendenca. Prej këtyre ditëve, domethënë po afrohemi drejt ditës së zgjedhjeve të dielën, jemi shumë afër, më në anën tjetër e kemi pa edhe për rezultatorëve tuaj, por edhe për kandidatin për kryeministin në Haradina, të cilin te kemi intervistuar për Telegraf, plan programin qeverisës, shtyllat kryesore, zotimet, njësin zotimet, por në anën tjetër edhe fokuset e disa prej prioriteteve kryesore. Ku bazohet shtyllat kryesore të programit qeverisës, nëse ju rimerni mandatin edhe njëherë, te koalicioni AAK PSD? Po, shikoni, tash une do të koncentruar më shumë në atë fushën që... Ju keni mbulu. E kam mbulu, për një arsye shumë interesante, jo pse e kam mbulu. Po gjitha raportet ndërkombëtare, sidomos BE-s, kanë tregu ose kanë pas një kërkesë, ajo forcimi institucioneve. Dhe më thonë, Kosova vun prej institucioneve të brishta. Dhe ne kem pa gjatë fushatës programe dhe mund të bëjmë programe të bukra sa të dush. Edhe në letër, edhe në letër. Edhe kem pa paraqitje prallore, dhe më thonë, se si institucioni mund të ndrohet brenda natës. Por institucionet nuk janë diçka abstrakte. Institucionet janë vetëm terme. A në fakt njerëzit janë ata që japin kuptim institucionit. Dhe ne nuk mund t'i ndrojmë brenda natës njerëzit. E ideja e forcimit institucionit është qëllimi i im tash si kandidat, që kudo, në qëfar do institucionit që t'jem, do thot, të forcojmë atë strukturë... Të punoni për forcimin e këtë krizës. Pikrisht, sepse... Pse e rrët dherit e këtë konstatim, do më tonë prej asoj që e pojtë prej branda? Pikrisht, përshka këse une prej 99-ës, jam në institucione. Jam spari 99-ën kam fillu në institucione ndërkomtare, dhe pastaj prej institucioneve ndërkomtare kam kalu në institucionet vendore, dhe kam përvojën, eksperiencen, edhe këtë krahësuese, po ashtu fakti që une kam përfaqësuar Kosovën në institucionet ndërkombëtare për vite, të më thonë përveç se kam punu vetë në institucionet ndërkombëtare, kam përfaqësuar në vite, 5 vite në Bruxelles, për shembull, për çështje telekomunikacionit, dhe pastaj ambasador e tjera, tash zëvendësministër i jashtëm e tjera, do thotë, unë jam në eksperiencen dhe në përvojën krahësuese të institucioneve ndërkombëtare me institucionet vendore dhe jam ndjeni reale, racionale të kapaciteteve të mbrendshme dhe jo të iluzioneve që, sepse njerëz pa përvojë në udhëheqje, pa përvojë edhe në marrëdhëniet punës, do thotë, unë kam punu inxhinier për vite gjata dhe kam kalu në për gjitha fazat prej atyre shpërndarje të kablove, instalime të sistemeve satelitore, më vonë teknologji informative, dhe dia nuk përfituat mrena natës. Kuptoni, edhe nuk mund t'ju të keni një sistem inxhinierik, për shembull, i cili ndryshon pse është ndryshuar udhëheqja. Niveli inxhinierik i tyre është ai që është.
por duhet me shfrytzuar maksimum ose ose në sistemin e drejtësisë, nuk mund të keni brenda natës një sistem ideal. Këto janë ide pak a shumë komuniste revolucionare që mendo që japin iluzionin masës se kur vim ne do të ndryshohet çdo gjë, do të jetë këtë ndryshe. A mund të forcimi institucioneve, domethënë të ndajmë pak për publikun veprime konkrete, qësh kesh mujt me u bo. Kur po flasë për forcimin e institucione, po du me ndollë të këto 2-3 fusha që ju keni mbulu Kovës Fondit, edhe si ambasador në Sloveni, por edhe si zëvëndës Ministër i Punëve të Jashtme, tema në marrëdhëniet ndërkombëtare. Do me dhënë, na, këto 2-3 vitet e fundit kemi qenë në një farë loj agresioni të diplomacisë të Serbisë, por jo vetëm, por edhe të disa shteteve si Rusia, Kina, në blokada në të aspektin ndërkombëtar të Kosovës, si që është ja Interpolit, si që është ja e pranisë u Kosovës në mekanizma ndërkombëtar, që ju jeni balafaqu çdo ditë. A mundemi si Kosovë, si institucione, me bo shumë a shumë në të ardhmen në këto fusha, zotri Berisha? Sigurisht, mas pari, duhet, si thot, popli me ditë takatin vetin. Do thot, Kosova edhe në kushte normale, është një vend me 11.000 km katror, me 1.8 milion, po themi 2 milion banor, dhe më thonë, dhe me një trashëgimi që fare e ka. Dhe pretendimi jynë tash me usilë si një shtetë, që i kem 20 milion... Që silët bullë të rrëtnera, e? Që silët rrëtnera, ka qenë qasja pare gëbushme edhe në qasjen ndërkomtare. Ajo që farë Kosova, unë edhe gjatë mandatet e kam thonë, ajo që farë Kosova duhet të orientuat, është në kapacitetet të saja për të qenë pjesë e bashkimit e Europian. Këtu do më thonë do t'jetë... Këtu, unë do të fokusohem këtu, sepse... Bashkimi Evropian geografikisht është brenda hapësirës tonë, është çështja dhe identitare evropiane, dhe Bashkimi Evropian ka gjithë legjislacionin e provuar i cili mund të na shërbejë ne, themi ashtu, si i gatshëm për të mos shëtitur në për praktika. Pre asoj që i kom përcjell ju, gjithmonë keni qenë edhe kundër prishjes marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, kuptimin e pozicionit Kosovës. Absolutisht, ne s'kem zgjidhje tjetër, për shembull, pretendimi ynë që me mbulu organizata globale në një periudhë në cilën ne jemi në them ashtu të lashet mbrenshme, për shkak thash kapaciteteve të mungume dhe për shkak të problemeve që kemi me Serbinë, është për mi takatin tonë. Dhe qasja unë duhet të jetë shkallë-shkallë, do të thotë shkallë-shkallë, dhe përvojat e Bashkimit Evropian janë përvojat më të mira që një njerëzimi. Nuk ka një organizatë në historinë e njerëzimit, i cili ka rritë nivel më të nalë se sa marrëveshjet të Lisbonës e tjera që i ka Bashkimi Evropian. Dhe ky fokusim do të jetë marrëdhëniet ndërkombëtare, që mënyrë pastaj përmes tyre ne me arrit edhe në organizata globale me qenë pjesë. Përndryshe qasja direkte na çoi në dështime, siç e dini, për shkak se nuk kishim kapacitetin e duhur të mbulimit të globit. Për shkak fuajt tonë, branshëm, apo për shkak të rrethonave geopolitike që po ndodhin rreth. Gjitha janë ato, por ti pretendimi që ne mund të thash të jemi faktor që bota sillet rreth nesh, duhet të shndrohet në qendrim racional, ku në mënyrë racionale e i sheh kapacitetet tua, raportet tua, miqësitë tua dhe pastaj vjen të një vendim racional në cilin si më thonë, nuk e sfidon veten as vendit, por shkon në hap pas hapi për të parë se ku mund të arrish. Mirë, përveç, përmendët e nëzora si deklaratë Kosova duhet të fokusohet të jetë antare e BE-së, do më dojnë se njën e prisionimeve kryesore që jo me vlerësoni dhe me ndoni. Në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, të e pas situatën e Kosovës dhe këto blokada që erdhën së fundit edhe për Interpol, edhe për mekanizma tjerë, si me ndoni se do të mund të i kalohen? Po pikrisht përmes, ka dy gjona që unë do të fokusohem, dhe në qovë se ne fitojmë, dhe ne pretendojmë të fitojmë, unë pretendoj të merëm me Ministrinë e Jashtme,
Fokusimi i parë ka më qenë Beja, Peshqia, Europiane. E shteteve që nuk e ka njohur Kosovën. Një shteteve që nuk ka njohur dhe jo të silemi në për Afrike, Azije, tjera. Dhe e dyta është NATO-ja. Do të thotë ka instrumente, ka instrumente për afrimit, sidomos tash që kemi edhe ushtrinë tonë, që me këto dy elemente, këto dy organizata, ne të fokusojmë energjinë maksimale. Kjo nuk do më thonë që nuk janë mirë se ardhur në çfarë do iniciativash tjera, por koncentrimi total i imi edhe besoj i koalicionit do tjetë në këto dy organizata. Sepse pastaj përmes këtyre dy organizatave ne mund të dëpërtojmë për te, për mos të harrojmë, për shembull, ne në BE kem spaku përafërsisht 1 milion banorë me origjinë prej Kosovës. Dhe edhe në kuptimin e relacioneve, edhe në kuptimin edhe ekonomik, sepse ata janë edhe, kanë edhe kuptim ekonomik për ne, për shkak të remitencave, për shkak të ardhjeve tjera tjera, dhe të krijojmë një relacion interaktiv me këte. Pra, ne s'kem, mund themi Kina ka 1.5 miliardë sa banor, por ne s'kem asë një banor atje, nuk ndërlidhe geografikisht është largë e tjera tjera, por ne duhet të fokusohemi aty ku i kem, domethënë 1 milion edhe lidhet më fort. E përmendet për me përmbyll, për me shpalos pak programin edhe në fusha tjera ku ju jeni fokusuar si koalicion, por edhe si kandidat. Vesh ta përfundojmë, qyshme i bindë qëto vendet, është shumë e rëndësishme, fokus shumë i drejt, BE-ja dhe NATO, po qyshme i bindë qëto vendet, 5 vendet e Bashkimit Evropian, për me na njohë, sepse pa to e kemi vështirë çfarë do negociate që t'jemi antarë nesër të këti institucioni. Une kam qenë dhe do t'jem, kam qenë në kontakte të vazhdueshme me zyrtarë, me diplomatë evropian, dhe ne mos ndodhë të dorëheqja, kemi pas fillu bisedat me parafrimin e qeverisë re, ta që jashtë të qeverisë re evropiane, dhe ne duhet në mënyrë direkte të krijojmë mekanizma të kontaktit direkt me Bashkimin Evropian dhe jo përmes zyres tonë në Belgjikë, cila është zyre e Belgjikës, ambasadë në Belgjikë. Ne duhet të krijojmë instrumente unë të tjera, po, në qofë se do të jem ministri jashtëm, unë më njëherë do të krijoj mekanizmin ose të drejt për drejt të komunikimit me Bashkimin Evropian. Ajo është e mundur, edhe diplomat tyre kemë bisedu dhe është në mekanizm i mundur, njërë që totalisht të koncentrohemi në atë pikë. Pastaj, për mesaj, ne mund ndikojmë edhe në Peshqen Evropiane, me Spanjen ka mundësi, ka mekanizmat e kontakteve që duhet të kryohen, dhe krejt thash gjithë energjin do të koncentruaj aty, në njërën onë, tjërën onë, për mbrenda, thash edhe partneret, edhe kjo peshë, edhe partneret evropian, na gjykojnë edhe në bazë të funksionimit shtetit. Pra, duhet ajo që thash në fillim, të forcojmë institucionet, të i bëjmë besushme, njërë që edhe vlerësimet dhe raportet e progresit jenë ma pozitive. Në kuptimin e ministrisë jashtme, duhet ta kthejmë në një institucion normal, dhe jo në një institucion kaotik si ka qenë kove të fundit. Jem në komunikim me Akademi Diplomatike Evropiane, me tri prej tyre, dhe do të krijojmë mekanizmin e trajtimit për gjithë diplomatët, por të njëjtë në kohë dhe testimit tyre. Do të thotë, nuk ka ma kriter politik ose njohjes tjetë diplomat për fasilin në Bruxelles, do t'i krijoj atë mekanizm në cilin gjithë diplomat do trajnohen në vazhdimësi, por edhe do të testohen. Dhe gjithë ata që nuk kanë njohuri elementare, që i kërkon diplomacia, nuk mund nga profesorin e negociata me Bashkimin Evropian, sepse atër bim edhe rezultate negative. Përveç aspektit mallonën ndërkombëtare, diplomacisë, forcimit të institucione në plan programin e AKS, PSD-s, koalicionit tuaj edhe tuajnë si kandidat për deputet, besoj që ka dhe fusha tjera të cilat jeni të interesuar të adresoni si çështja arsimi dhe programet tjera që kanë bëjnë me jetën e përditshme. Arsimi është vital.
nuk mund të kem as institucione diplomatike. E as mos mund bëjnë forcim të institucioneve. As kur fare pa një arsim. Arsimi, unë e kam bëtu edhe një shkrim para 2 ditëve 3, arsimi don një reform totale. Totale, sepse nuk është çështja vetëm në Kosovë, por sistemi deri tashëm dy shekullor, është një sistem mësimi, marrjes informacionit dhe testimit në atë informacion. Dhe ajo është një lloj mbamendje. Mirë po, studimet të reja, konkludimet të OEDC-s dhe tjera, janë duke të regu se ky sistem duhet të përfundoj. Për shka duhet të përfundoj? Sepse tash jem të hynë në periudhen e asaj që quhet robotik dhe inteligencë artificiale, në cilin shumë mba menja është tash ju takon makinave që mbajnë men. Njerëzve, në zonëzve, ju takon kreativiteti. Kjenë kreativitet. Dhe duke shfrytzua dhe teknologjitë sa që me inovativit. Dhe studimet kanë të regu që qysh në moshën 9 vjeqare, ne duke zbatu metoda rigjide, po kufizohen aftësit kreativit në zonëzve. Dhe duhet në një sistemi tërë i komplet, kjo është qështje edhe evropiane, dhe më thonë edhe sistemet arsimore evropiane janë në kërkim ti në shimi, dhe për ne duhet që krejtë sistemi arsimor do thotë të lirohet prej sistemet vetëm mbamendës dhe testus dhe të kaloj në sisteme të kreativitetit të nëzonzve, një ndërto është STM-ja që ka të bëjë me matematik, me muzik, me tjera, që kreativiteti për gjeneratët të reja, sepse edhe shërbimet me ndryshimin e teknologjisë janë duke ndryshuar, do të thotë një varkë punës janë kryë për njerëzve i kryen makinat, dhe kërkohet shërbimi ulët dhe shërbimi lartë. Shërbimi lartë që kërkohet kreativitet dhe të kryojmë gjenerata kreative dhe jo vetëm gjenerata A ka shans kjo të ndodhë për shkak që për temat të tila, reformat më duhet edhe vullnet politik, edhe përbësoj shtymje për para të projektit. Mund ndodhë kjo me koalicionin se ju fitoni zgjedhjet që të shtyhet për para kjo projekt cilin ju e përmendet? Po smunët asë njën koalicion mës me shtyhet këtë projekt se i kemë thonë vetë 100%. Në që si kemë thonë për 100%, kërkosh smunë të kundështoj, sepse 100% në kuptuat edhe arsim. Asë për toksis për bëjtë ome. Jo, arsim. Do më thonë 100% fokusim në arsim, reform, sepse ne, thash në fillim, ne nuk mund t'i ndrojmë njerës të mrena natës, por ne mund t'i trajnojmë gjithë mësusit dhe keme po ata mësusit cilët i arrinë me i kuptu në lëshimin, ata i avancojmë, ata që nuk arrinë, ata normalisht që duhet mja u reduku kompetencat, një që mësë, them ashtu popullor që mësë mi morë në qafë në zonësat. Dhe duhet kërëjmë një sistem të ri, sepse teknologjia re egziston e për mene, ka shumë mundësi, një ndër mundësi të mëdha, e kini pa dhe vetë është vetë mësimi, dhe më thonë, ka shumë zonësat cilët ma shumë mësojnë prej kreativitetit tyre në shfrytëzimin e teknologjisë, informacionës se sa prej vetë mësusit. Duke shfrytëzu edhe mjetët e komunikimit, sa qëmë në YouTube, në YouTube, për shkak paguhen në sajtat në vëshën shkencor ose informativ, dhe ata janë shumë të informumë, unë e shohë, për shumë, në vajzë e me vogël, është shumë ma informumë për shumë gjera se sa jam unë e vetë. Absolutisht. Për fund, pse koalicioni AK-PSD duhet fitoj zgjedhjet për të shtyë këto projekte për para, për cilat ju folët? Sepse kemi dëshmu që jemë racional. Jemë racional dhe se udhëheqjen e shtetit e kemë marë si një çështje racionale, serioze, jo me pralla dhe jo me zhagitje. Do thot, ne kem dy opcione, opcioni i VV-së i cilë është kryesisht prall, opcioni... është prall? Absolutisht është prall, opcioni i LDK-së i cilë paka shumë ka qenë zhagitje, ngre Moskvut, dhe opcioni PDK-së i cilë ka qenë, do më thonë, dështim në kuptimin e forcimit të institucioneve, se pikrisht në këto mandatet të tyre që kanë qenë, nuk kemë arrit me i forcu institucionet dhe në gjdo raport progresi kemë pas pikrisht këtë rejtë. Dhe ne jemë racional, edhe pikrisht pëse jemi racional, realishte e kuptojmë, dhe që kemë një kandidat kryeministër i cili ka dëshmu që i shtynë proceset, do përhëm nuk merët me zhagitje, po
i shtyn proceset dhe merr vendime dhe reformat kërkojnë vendime. Do më thonë, nuk mund të reformosh asgjën që ose... Dhe këto e në arsyt pëse ju mendoni që ju duhet të rime me njërë mandatën. Dhe kem kapacitete ose burimin njërzore, kem njërz ekspert fushave, cilët edhe janë dëshmu, po edhe që janë gatshëm me ju bashku projekte qeverisës. Zotë Berisha, faleminderit shumë për kohën. Shikoj të nderuar, ishim me kandidatin për deputet nga koalicioni AK-PSD, shemi në intervista tjera të radhës.